Gjatë fluturimit dje rreth tokës, astronautët e anijes e hapsirës Atlantis e shpallën të sukseshëm riparimin e teleskopit e hapsirës Hubble. Në një konferencë shtypi nga bordi anijes, antarët e ekuipazhit thanë se misioni dëshmon se sa i rëndësishëm është vazhdimi i pranisë së njerëzit në hapsirë. Kur ekuipazhi anijes Atlantis filloi misionin më 11 maj, ata e dinin se kishin një punë të vështirë, riparimin e një teleskopi në madhësinë e një autobusi, ndërsa rrotullohet në orbitë rreth 560 km mbi tokë. Por komandanti anijes, Scott Altman, tha se gjatë 5 daljeve në hapsirë, astronautët u përballën me sfida edhe më të vështira se sa kishin pritur. It's amazing looking back at how hard things looked. Është me vërtet mrekullik kur mendon vështirësitë me të cilat u përballëm, më shumë se sa kishim pritur. Megjithatë, ekuipazhi e përfundoi të gjithë misionin me sukses. Prandaj falenderoj të gjithë ekipin për punën e tij shumë të mirë. Një prej provave më të mëdha me të cilat u përball ekuipazhi Atlantis ndodhi të dielën, në daljen e 4 në hapësirë, kur astronautët kaluan disa orë me riparimin e teleskopit. Isha jashtë anijes dhe nuk mund ta besoja që nuk isha në gjendje të hiqja bullonin e fundit nga prahu i teleskopit. Gjatë stërvitjes, ky operacion ishte në fakt më i lehti për t'u bërë. Një ekip suportues në tokë në qendrën Gabbard të fluturimeve në hapsirë në shtetin Maryland vërkoq të gjente një mënyrë alternativë. Më në fund ekipi në tokë e udhëzoi astronautin Massimino të vepronte. Me gjithë vështirësitë, astronautët thanë se e lanë teleskopin 19 vjeçar në gjendje më të mirë se kur më parë. Agjencia Amerikane e Hapsirës NASA pret që teleskopi Hubble të vazhdojë të punojë edhe për 5 deri 10 vjet. Pamja e paplokuar e teleskopit Hubble ka sjellë imazhe spektakulare të galaksive të largëta, kulla gazesh dhe tymi që vijnë nga grumbulli yjor. Këto pamje i kanë lejuar astronautët që të studiojnë të kaluarën universit dhe të llogarisin se ai është 13.7 miliard vjet. Ky mision ishte riparimi i fundit i instrumentave shkencore të teleskopit Hubble. NASA ka në plan të nxjerrë jashtë përdorimit flotën e anijeve të hapsirës vitin e ardhshëm. Presidenti Barack Obama ka dhënë urdhër për një rishikim të planeve të NASA-s për misionet e ardhshme në hapsirë me ekuipazh. Astronauti John Grunsfeld thotë se ndërlikimet e papritura në riparimin e teleskopit Hubble provuan nevojën e pranisë së njerëzve në orbit. Ai tha se nëse do t'i jepet mundësia të flasë me presidentin Obama, ai do të rekomandojë eksplorime edhe më në thellësi të hapësirës. Ne kemi shumë planete të afërta me Tokën si hënave Marsi. Ky është një sistem i mrekullueshëm diellor dhe ka ardhur koha që ta eksplorojmë. Dhe kjo është pikërisht ajo që po bëjmë. Mendoj se kjo është ajo që do t'i thosha presidentit Obama. Këtë javë astronautët do të dëshmojnë nga hapësira para një komisioni të rëndësishëm të Senatit që merret me buxhetin e NASA-s.